Samili po bëhet një destinacion elitar për turistët e huaj dhe vendas. Gazetarja Angela Lushka i tha se çmimet në këtë zonë po kapin shifra të frikshme pasi dy shezlonget VIP mund të shkojnë nga 200 deri në 300 euro pasi ofron luks. Megjithatë, gazetarja tha se në Sarand ka vend për të gjithë pasi ka plazhe ku pushuesit mund të marrin çadra me çmim shumë të lirë. E madje ka vende ku mund të marrin me vete çadrën e tyre. Sa i përket Samilit, ai po tenton të kthehet në një destinacion të turizmit elitar. Dhe këtë e tregojnë edhe disa subjekte të ngritura vitet e fundit, ku mund të gjesh minimalisht shezlonge me 200-300 euro. Pastaj ka dhe shezlonge VIP që kapin shifrën e 1000 eurove. Tha gazetarja, ndërkohë që shtoi se gjithsesi Saranda ofron për të gjithë shtresat e shoqërisë, ku mund të gjesh shezlong të lirë, por ka dhe plazhe ku ti mund të shkosh me çadrën tënde.